Kuvendi i Kosovës ka miratuar ligjin për pagën minimale me 60% të votave për një abstenim dhe asnjë vot kundër. Ligji parashet rritjen e pagës minimale në 264 euro bruto ose 250 euro neto. Me 60 vota për vetë një abstenim e asnjë kundër, është miratuar ligji për pagën minimale nga deputetet e Kuvendit Kosovës. Ky ligj parashet rritjen e pagës minimale në 264 euro bruto. Deri tani paga minimale në Kosovë është ndarë në dy kategori: 130 euro për të punësuarit e moshës 9-35 vjeç dhe 170 euro për të punësuarit mbi 30 vjeç. Me miratimin e këtij ligji, kjo do të ndryshojë. Kujtojmë se ky ligj në të kaluarën ka ngjallur kundërshtime të mëdha nga veteranët e luftës. Ndryshe kritikat pas publikimit të disa përgjimeve ku ishte përfshirë shefja e grupit parlamentar Televizjet Vendosje në pushtet Mimoza Kusari Lila, rritën tensionet në seancën e sejmit të Kuvendit të Kosovës, që kaluan me përleshje fizike.